Unë jam Ana, më dhem shumë barku. Ndim e mërzi këtore dhe të rështuar. Do të ike nga kjo spital dhe të rëmë sa më shpejt. Do të shkoj në shpite të takoj dhe flajnë tim. Ma më ka marrë shumë mali të takoj. Për të gjithë shokët e shokët e klasës, më ka marrë mali shumë. Do të këllim prapë se cisha në bankën time dhe në klasën time. Gjithë shqiptarve i lutëm dhe do ishte dhurata më e bukur që dëshirohen dhe dalë nga kjo spital. Ju lutëm të gjithve që në ndihmoni të shpëtojë.